Tërmeti shkund Karolinën Veriore më I forti që prej vitit 1926. Një tërmet me fuqi 5.1 ball të Richterit ka goditur rrethinën e qytetit Sparta në Karolinën Veriore përgjatë kufirit të shtetit me Virginian sipas shërbimit gjeologjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky ishte tërmeti më I fortë që ka tronditur Shtetin Federal Amerikan që prej vitit 1926 sipas shërbimit gjeologjik të Karolinës së Veriut. Tërmeti u ndje deri në Washington dhe Atlanta sipas raportimeve USGS. Nuk ka raporte për lëndime, por ka dëme në qytetin me 1.800.000 banor, ka thënë kryetari I bashkisë. Ndihej sikur një lokomotive madhe po kalonte dhe një vale madhe që vinte nën shtrat, ka thënë kryebashkiaku. Unë kam jetuar këtu të rjetën time dhe kur nuk kam ndier diçka të tillë. USGS thotë se tërmetet bëhen shkatëruese në një madhësi prej 4 deri 5. Një tërmet prej 5.3 ball konsiderohet një tërmet I moderuar. Agjencia lëshoi një alarm të gjelbër që do të thotë se ka një gjas të ulët të viktimave dhe dëmtimeve. Sparta ndodhet midis tre zonave sismike. Në Charleston, Karolina e Jugut, Tennessee dhe Virginia Qendrore.